ka fajin. Na, na pas ka fajin këtë. Se dio, këtë, dio, këtë, dio. Këtë. E ditos. Ekspozicion. Një premtim që ja bën vetës, po që nuk e marrën kurr. Unë i kom dy. Unë e kom një sigurt kështu. Ndodh që i gje edhe dy tjera. Një e kom. Dy i kom që shto shpejt që mëronë me, nëse ku me ditë sa premtimin dhjetë e kom. Po thua. Jo që mëronë me dhe një tjetër. Jo që edhe një tjetër. Kom dosh me anis fitnesit që 7 mujë. 7 mujë të fundit, kom dosh me anis fitnesit. I ke premtu vetës? Po, i kom premtoj gjdo mujë që mujën tjetër kom e fillu fitnesit. Po siç po e shihni edhe ju edhe ne edhe të gjithë, fitness nuk ka në shpirtin tim dhe në trupin tim për momentin. Muajin tjetër sigurt kam anis. Unë i kom premtu vetës se rrafsh 4-5 ditë të fundit me moj dietë. Apo e di unë veç jam marrën duke qenë në dietje. Unë në dietë jam po kurse moj. Domethënë veç premtoj kot. Bre pa pikën e pikës të marrës jam të erajt vetën që sa vjetë. Nuk di. E dyta? E dyta është me mguti mu, në fund të mujet. Qysh i bëj planet që du mi anis me kursy. Ajajajaj. Beson që për një me e kam. Po, do kur vjen i pari. Më kap një farë entuziasme dhe ja. Tani prap që shtu gjitho muj bëj plane që shkom janis me kursi. E treta se të kujtu tha dhe një? Që du mu marrë veç me vetën dhe në mos më ani për kursi. A, dhe shtu e këni se një vjetë. Po, alë përshëndetje, 3 vjetë e funit. Po, okej. Alë përshëndetje dhe shma. Pre ati pushimet. Një premtim që ja bëm vetës për nuk e manë kur. Po, e dhe në të rejta. Hajde. Një e kam gjetën dhe moj gjetë. Po ta më ndjen i si djetën, marëm dhe shka nëna e mirë që kuku... E për nana pas ka fajnë. Nana i pas ka fajnë. Nana pas ka fajnë këtë. Se dio. Këtë. E ditos. A e ti pëse mdull? Se ja, se Gjelali e ka shu për shëndetje sa harmonizohen ju dë, isha të le zu këta, e mdull këtyhi. Hajde edhe e dyta, dushman. O, Kadria, a jeti? O, dushman, alo be. E dyta, dushman. Po, s'pobim unë alo, dushman. E dyta është... Ti e dhërë. Se drejtë këmë koptu, nuk hinë qipë pikë, në të zëgë kërë me lujtë. A ma ti krejtë me qatë së së zëgë, na qatë ka ebrit. E ku pjelo. Edhone pajtona me ty, këta dytë më bile... Ja kom... E kom rri vetën me... me do më thonë, e kom arritë, se ma nuk pëllu i heshë vëllajnë. E treta! Po pse tri, një a bolë është. Po tri tha i kam. Banit përshëndesin, faleminderit dushman. Hajde çao çao, kalof mirë, faleminderit. Kujdes, nxiti dhe ndjeki hijet. Alo përshëndetje. Ka flakën, alo përshëndetje. Ti kalojm numrat se zban. Përshëndetje. Ni premtim që ja bën vetës. Ban. Ban pse zban? Hajde. E para është mos më fol me shfalerka dhe e dyta mos më fol me dashnora. E s'po mundë është një muaj që të premtime, a? Po atë këm galzu për 100 herë krejt ata që për një me flasin me shfalir ka dashtunre, po zonë një gojës nuk i njëtë. Ty t'ka galzu dushe 2000 që tu të shprej bashkëshorte. Qfar dashtunre, qfar shfalir ka? Jo, jo, s'jom t'i vazhdu, vetë për ma qëll gojën. More, une, nigo, drejta e mosh me folë gjithë qka. Dashtunre që foli, dhe nuk i nevoj me përsërit para 50 vjetëve që u fonë. 50 vjetëve? Po. Kur i bane? 25. 25, po. Jo, ja, i gare, po bëjtë. E alo, a dhe mas 25 vjetë fitu të shgruta. Falo, jeti, po të avenin. Po, bilet i dush, diçka me mnimu, një. Po, shkam gjatë dhe maj. Po, kesh, dish të kesh. A din... Po, dhe kësë ti është. Ani kalëzëm, O, edi, po, dhe kësë ti është. A i të kesh? A i të kesh? Po, e di, po, së ka të me pranu. Vështë t'ik djelat nuk e shëtina, se që më dhe... Jo, me pranon, kjo ka pranu matë, kësë shë asigurë. Apo kesh me mua, apo kesh me nite, vështë t'a di që ta. Jo, onë po kesh me situatën komplet, kështu që e në hinë fërk. Se jo... Ani, a ka më si... Jo, e në pajtu, drejnë, kështë t'i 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 kështë çfarë bëj përsëriti prap, mos më besu njerëzve shumë me para, edhe e dyta mos më kallëzo shumë zemër but ose njerëz që kthehen shumë shpejt me njerëz, çka. Edhe e befason veten gjithë apo? Veç kur është. Sa tham nuk ju besoj njerëz, s'do më besu mua prap se prap i ha fort. E han fort. Faleminderit. Ciao ciao.
Lerina X, faleminderit shumë. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Me Barcelonën është Lerina Anita. Një premtim që ja bën vetës, po nuk e mon kur. 50 javë ja bën vetës, kena më shku që të vikem në lëshin kur se që ova. Po i valoja, për shë ka njerë dhe... Po s'po bën edhe punë, s'po bën edhe punë. Kur hit. Ja, kur se dën, se dën, e dën. S'ki që ka më vlatë. Vazhdo thuj se vjen po, dikur. Po, pa tjetër. Vazhdo thuj. Qëre, dikur ki me koni sakt. Ti vitë vazhdo thuj a vetës. Edhe hitë që gëzosh ata 2-3 që ty thon vetës. Si të vjen e stundja, dhe gërë janë si... Më këtuj në batë. Po, po, pa tjetër, s'është problem, nuk është kur gjaja. Fajmë dirë shumë, Toli. Tong, tong. Ciao, ciao. Tong. Gjelali po thot edhe unë po munona mos më ja tepru me bira. Po s'po mëj sa ato virane shumë të mira e kuku për mu ka rritë barkun. Që po bajtohet edhe e ndriti për balë nesh, du, masen i keq. Për shien teme, se birra unë nuk i. Ja për se kalve ma keq. Jo, kalve ma keq, normal. Ërnek, ërnek. Shumë i keqe. Interesant. Po pse birë të qenë një langëzi. Ha? Pa, pa, se qenë, kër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 
Alo? Ajde një premtim që japëm vetës, por nuk e mon kur. Më tregu drejt. Drejt, po. Drejt, sinqert. Me mësu. Me mësu? Më ka mbet veç edhe një provim jurisprudencës, e s'po mu i kështysh, asë mi kap libra. Sa vjet janë bëtë që e ke përfundu fakultetin? Po që një 5 vjetë. Vale, ta besoj. Jo, është në farë në munimi. Është munim ta besoj. Te e për. Qysh mu mshel ta shprap në zonë mja nisë me lezu. A është ka shonë të eqë, a është bëtok s'po mu i dhe më libra. Po libra, ma si përëm ta vetën se që vjetë kur krejtë. Kur t'vjen, vjen. A bënë dhe një apel me vë? Hajde. Hajde apel. A krejt dhe gjuzve të misionit ju i pik, a bënë misit ka dhe të orë, një anis pik në jesë ndrini se shumë kalëshu barë. A bënë një amenajshumë në që ato pare të pik në jesë ndrini. Që të krejt dhe gjuzët. Qere, ideja shumë e mirë, po adin... Për na, për sa pare, të atë krejt të gjusë, që po thu ti ka 10 euro me qitë. Po, unë e drini shkojmë të një mjek, e vizatojmë trupin aty me skalper, e paguim fitnessin për 7 vjetë, edhe na mesin me pare. Pa, disa të gjusën e kena bre. A në dhe mire ka 10 euro, po dhe ka 10 euro. Mirë këtë anë ti kështu mirë. Po më përqen ideja, besoj që do të aplikojmë. Su premtojmë që jena për ditë tani. Njerë një opa dhe vijë. Falënderit, përshëndesim, shumë ideja bukur, ndoshta se i dalë dini punë fitness. Po da, po kuptoj aty. Tani jo trener personale, jo, a vetëm. Se unë ndër kur të nisi mo aty, veç të natës.